Tiron si të përdilindje, një mundësi që kërë qytetas si të bëjnë zjedhjen e duhur në 23 qërëshor. Kjo ka qënë motoja me të cilën partia socialiste zhvilloj një takim me qytetar të vjetër Tiranës. Kreu i kësaj partia e Tirama për para banorve të vjetër të Tiranës, u shprej se partia socialiste do t'jap fund kaosit për një Shqipëri Europiane. Duke folur për Shqipërinë e rilindur, Rama cilësoj atë shpreje të dignitetit të gjithse cilit, që do t'ket mundësin të jetoj me pun të ndershme. A i premtoj të ishte për krah këtyre njerëzve. Nuk janë zgjedhje mes dy palësh. Nuk janë as zgjedhje mes dy njerëzish. Janë zgjedhje mes rënimit më të ishëm për gjithë dhe një rilindje të gjithë bashkë. Duke u ndalur tek problemet e qytetarëve, Rama theksoi mungesën e shtetit. Në këtë kuadër ai premtoi rigjenerimin e tij si dhe përkrahjen për zgjidhjet e problemeve duke theksuar se nuk premton mrekulli apo prralla. Të prodhojmë ushqimin. Të prodhojmë ushqimin në një vend që Zoti, se ju Tironësit e keni me Zotin, nuk e keni me natyrën, kështu që s'po e them atë natyrës. Ja dha të gjitha. Ja dha të gjitha. I dha ujin, i dha tokën, i dha detin, i dha kodrat, i dha marin. Ja dha të gjitha. I dha dhe Tironësit. Qa du më shumë? Nuk do të bëjmë asi magji, ne s'kemi shkop magjik. Ne nuk premtojmë mrekullira dhe as tregojmë prallla. Ama një gjë mund të sidotohem me siguri se të bëjmë. Hallet e njerëzve do jenë hallet tona. Gjatë këtij aktiviteti foli edhe bashkëshorte e Linda Rama, e cila duke ju drejtuar Tiranësve u shpreh se në 23 qershor është koha që ata të vendosin me votë. Linda gjithashtu ka theksuar se tashmë Tirana nuk është më thjesht e Tiranësve të parë, por kryeqyteti të gjithë shqiptarëve.